Jam bo dhe në rëpshirë si puna aty në rëpshirëve, u bëm rëpshirë edhe ne zemra, pjeth rëpve, jena po pa qishir për rëp. Po s'po bëjmë as lek, mirë që u bëm barikar, se po s'bëm as lek. Jena shajt me robe, me fise, me katrafise. Po s'bëm as lek, tjetrit pak të ka bo lek, ne s'kena bo si lek. Qa me bo, 5 euro për bilet autobusi, me shku me dali xhiro me autobus. Po jo, se edhe thoj pas e ke pjesha. Po normal, se do shaj tjetrit, kalim depresion, bo 5 euro më ditë, tjetri bo 5.000 euro më ditë, unë i dhash famë atij që po bo 5.000 euro më ditë, a s'vjej not? Po harë zemra, por vetëm që e pillë rëpsh mos me e kuptu. Kushdo qoftë ane 6-7 muj kam ngel si varikars. Po kam ngele zemra, ngele mes rrugëve. Gabi shteti me 15 gram me peshore, u zhduku nga shtëpia, u shkatrova si rob. Qa të bëj? A kam lyp në herën? Kur një time s'kam lyp. Tani që jam bo barbon të bëm lyps, si gjithë personazhet e tjerë TikTokut që bëjnë live në TikTok. Më pa qa gjohen ma shumë se do, pse mos lyp edhe unë? Po pse mos bëhem varikar sallon si gjithë varikarsët e.